Kontra. Opozita kosovare së rishu shfaq me qëndrimet e kundërta sa i përket dialogut politik që i nisi me Serbin, e vetme në kundërshtimin e takimit që kryeministri Hashim Thaçi pati me homologun e tij Ivica Dačić, lëvizja vetëvendosje e quajti këtë zhvillim që ndodhej në Bruksel si kriminal. Ku ky person, Ivica Dačići, si zëdhënës edhe bashkëpunëtor më i ngushtë i Miloševićit, ka qenë drejt përse drejti i inkorporuar edhe i përfshirë në të gjitha planet kriminale për shfarosjen e shqiptarëve nga Kosova. Kjo lëvizje nuk u ndal me kaq. Shefi i saj tha se takimet e tilla janë kryekëpot për interesa personale të kryeministrit Hashim Thaçi e jo të vendit. Të pagjeturit, të merrin dhe vujtjet nga Serbia që i përmendi Thaçi këtu, po na i përmend këtu. Pa ja ka përmend Dačićit. Mos më thuaj mua. Mos na i thot neve këto gjëra. Le t'ja thot Dačićit. Por qëndrime tjera kanë deputetet e partisë më të mëdha opozitare, që thanë se dialogu mund të bëhet vetëm në soazat e kushtetutës së vendit. Sabri Hamiti po siti që të kihet kujdes në dy çështje. Që të jetë në këto bisedime e barabartë, kryeministri dhe ekipi i tij negociator duhet të kenë platformë të shkruar. E nga keja erdhi qëndrimi se nuk ka gjë të keqe në takimin me ish-zëdhënësin e Miloševićit. Duke pas parasysh se ne nuk mund ta zgjedhim se kush është kryeministri i Serbisë, to se kem bua sa atëherë kur na lëpshin mi bu, do të parë një 15 vjetë. Në mbrojtje të kryeministrit u shfaqen edhe deputetët e PDK-s, më i zëshmi dhe më i ashpri ishte kryedeputeti Adem Grabovci. Në bazë të rregullores kush don me fol flet.